Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Doreni çdo mbrëmje para gjumit këtë recet dhe do të kuroni të fytin, kollën dhe rrugët e frymëmarrjes. Gjethet e dafinës gjenë përdorime të gjëra në mjekësin popullore. Efektet e tyre mirëbërse promovojnë shëndetin e organizmit. Por krahas përdorimit për shëndetin e stomakut, tretjes, flokut, kundër inflamacionit, zemrës, ankthit dhe diabetit, gjethet e dafinës janë të fuqishme kundër të ftohurës. Gjithçka varet nga mënyra e përdorimit. Pavarësisht nga zakoni kundër të ftohurës, dhimbjeve të fytit ose bllokimeve të rrugëve të frymëmarrjes, përdorimi i çajit të dafinës, një tjetër metodë e përdorur edhe shumë efikase për organizmin. Kryesisht, kura që do të sjellim në këtë video, përdor avullin e dafinës, i cili zbut më njëherë problemet me kollën, sidomos për fytin e acaruar ose edhe për rrugët e frymëmarrjes të cilat janë të dëmtuara si pasojë e virozave, gripit ose faktorëve të jashtëm mjedisor. Për të përgatitur këtë recetë, do ju duhet të bashkoni dhe të vloni bashk disa gjethe të vogla të dafinës. I lini ato derisa të nisin të vlojnë. Më pas, i largoni nga zjarri dhe teksa është duke u nxjerrë avulli, vendosi një fytyrën aty për të mbajtur një peshqir si për kokës dhe duke mbuluar pjesën e tenxheres në mënyrë që të mos dali avulli jashtë. Qëndroni si për tenxheres për disa minuta, qëndroni aj sa të rezistoni ju, në mënyrë që avulli i ngrohtë të bjerë në kontakt me fytyrën tuaj. Nëse nuk asni avullin e dafinës të zjerë, do të ndiheni më mirë. Avulli do të zbusë sekrecionet dhe do të shkatroj bakterjet e bllokuara në aparatin e frymëmarrjes. Këtë trajtim mund ta përdorni 2-3 herë në ditë për të patur një efekt sa më të mirë dhe sa më të plot. Nëse nuk duroni dot avullin, mund të brekatisni një tjetër kurë natyrale me gjethet e dafinës, e cila ka gjithashtu efekte shëruese ndaj të ftohurës dhe pregatitet njësoj si çaji. Dhe për këtë ju duhen këta përbërës: 6 gjethe dafine të thatë, një shkop kanelle dhe 1 litër ujë. Gjithashtu ju duhen edhe 2 lugë mjalt. I zjeni gjethet e dafinës me kanellë për të paktën 20 minuta. Lejeni të ftohet dhe mbëlsoheni, duke shtuar një lugë çaj me mjalt në filxhan në mënyrë që t'i shtoni shijen dhe të përforconi evetit e saj mbrojtse kundër të ftohtit, gripit dhe problemeve me frymëmarrjen. Dafina është një bimë shumë e pasur me vitamina dhe minerale. Ajo është mjaft e dobishme për shëndetin e organizmit dhe ofron lehtësi ndaj shumë problemeve, sidomos ato që preke rrugët tona të frymëmarrjes. Nëse ju po vuani nga këto probleme, në këtë video do paraqesim disa kura natyrale me dafin që do të përmirësojnë ndjeshëm shëndetin tuaj dhe do ju mbajnë në larg nga virozat e stinës. Kura me avull e lëshuar nga dafina i hap rrugët e frymëmarrjes dhe zhbllokon hundët. Ekspertët rekomandojnë nxjerrjen e disa gjetheve të dafinës në 2 gota me ujë. Pasi uji të ketë marrë valë, hiqeni nga zjarri dhe hidhini në një enë në tjetër. Mbulojeni kokën me peshqir dhe mbajeni fytyrën pranë enës. Merrni një frymë thellë duke nuatur aromën e këndshme të dafinës. Dafina përdoret një mënyrë efikase për të trajtuar kollën e thatë. Kura kundër kësaj kolle përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë. Në një tenxhere ose çajnik duhet të hidhni 2 gota me ujë edhe disa gjethe të dafinës. Pasi të keni zjerë për 15 minuta, hiqeni lëngun dhe lejeni të ftohet. Lëngun hidheni në një tas qelçi dhe shtoni një lugë gjethe me sheqer, kafë dhe lëngun e një limoni dhe i përzjeni së bashku. I përzjeni mirë përbërësit me njëri tjetrin dhe lëngun e futni në një kavanoz me kapak, të cilën mund ta ruani në frigorifer deri në 7 ditë përdorim. Gjithashtu në ndihmë, ju vjen edhe kompresa me gjethet e dafinës. Gjethet e dafinës janë shumë të mira kundër bronkitit. To ju mund të bëni kompresa të mira e shëruese. Në një tenxhere të vogël, hidhni disa gota me ujë dhe pasi të ketë marrë valë, shtoni edhe disa gjethe me dafin. Kur kjo recet të ketë marrë valë, e fikni sobën dhe pas pak minutash në tenxhere, shtoni një nap në të cilën më pas mund të përdorni si kompres e ta mbani në krahëror. Një mënyrë tjetër është pasi gjethet e dafinës të kene qëndruar në ujë të ngrohtë për disa minuta, t'i vendosni me njëherë ato mbi krahërorin tuaj. Gjethet e dafinës mund t'i përdorni edhe si vajra esenciale.
Aroma e dafinës ju ndihmon të merrni frymë lirisht, sidomos kur jeni me simptomat e gripit ose ftohjes. Për përgatitjen e këtij vajt nga gjethet e dafinës, do ju duhen disa gjethe me dafin dhe disa gota me vaj bajamesh të ëmbla, dhe kjo varet nga sasia e vajt esencial të dafinës që doni të përdorni. Prini gjethet dhe shtojeni në një kavanoz së bashku me vajin e bajames. I lini të dy përbërësit për 40 ditë së bashku dhe më pas mund të përdorni vajin për të përmirësuar frymëmarrjen edhe kundër sinozitit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gjethet e dafinës janë të pasur me përbërës bimor, vitamina dhe minerale, plot vlera. Në këtë video do të mësoni për vlerat e pasura të dafinës dhe gjetheve të thata të dafinës. Ato mund të zgjidhin refluksin dhe urthin. Gjethet e dafinës ndihmojnë në mtretjen dhe shmangin e çrregullimeve në këtë sistem. Nëse pini çaj dafine, mund të luftoni aciditetin e lartë në stomak dhe të zgjidhni probleme me lëvizjen dhe çrregullimet në zorë. Gjethet e dafinës përmbajnë enzima, që mundësojnë në shpërbërjen e proteinave, dhe rrjedhimisht ato janë një zgjidhje e shkëlqyer. Merrni 5 gramë gjethe dafine, i shtoni në 1 cm xhenxhefil dhe i zgjeni së bashku për 300 ml ujë, derisa të zgjej dhe të mbetet 1/4 e ujit që përdoret. Shtoni mjaltin dhe pijeni lëngun 2 herë në ditë derisa të rregullohet organizmi. Gjethet e dafinës mund t'i përdorni edhe për shëndetin e zemrës. Ata që vuajnë nga problemet e zemrës dhe ankthi, duhet të zgjeni 3 gramë gjethe dafine, 5 gramë lule trëndafili të egër në 400 ml ujë. Lëngu duhet të zgjedhë derisa të mbetet të paktën 100 ml ujë. E kulloni dhe e pini të paktën 2 herë në javë dhe e pini për 4 javë rresht. Infeksionet e të ftohtit mund të trajtohen me kurën me gjethe dafine. Gjethet e dafinës janë efikase kundër infeksioneve dhe simptomave të ftohtit, sidomos në rastet e gripit. Në rastet kur vuani nga probleme me frymëmarrjen, zgjeni 4 gjethet e dafinës në ujë, i lini të ftohen për disa minuta. Pas, zhysni një napë në lëng dhe më pas e vendosni në krahror për të çliruar atë nga bllokimet e shkaktuara nga i ftohti, kollat, viroza dhe gripi. Çaji i gjetheve të dafinës është efikas kundër temperaturës. Nëse vuani nga teshtima e parezistuar, zgjeni disa gjethe të dafinës me 200 ml ujë, derisa të mbetet 1/4 e tij. Kulloheni dhe pini lëngun. Gjethet e dafinës ju vinë në ndihmë edhe për të rënë në gjumë. Nëse konsumoni gjethe dafine nëpërmjet çajit përpara fjetjes, do të keni një gjumë më të mirë dhe më të qetë. Ky çaj do bëjë mrekullim për shëndetin tuaj. Gjethet e dafinës mund t'i përdorni edhe kundër problemeve me veshkat. Gjethet e dafinës ndihmojnë kundër infeksioneve të gurëve të veshkave. Zgjeni 5 gramë gjethe dafine në 200 ml ujë, derisa të mbeten 50 ml ujë. Kullojeni dhe lëngun pijeni 2 herë në ditë. Ky lëng do parandalojë të formimin e gurëve. Çaji i gjetheve të dafinës është padyshim një tonikë mrekullueshëm dhe i pakrahasueshëm me ndikimet e forta në stomak, në kyçe dhe muskuj. Vlera shëndetësore të çajit të dafinës përfshin aftësinë për të pastruar organizmin, për të ngadalësuar plakjen dhe për të përshpejtuar shërimin e plakëve. Po ashtu përdoret edhe për të mbrojtur trupin nga bakteriet, për të menaxhuar diabetin, përmirëson shëndetin e zemrës, zbut inflamacionin, zgjidh problemet me frymëmarrjen dhe gjallëron tretjen. Ndiqni këto këshilla që do japim në këtë video në mënyrë që të përfitoni në maksimum nga gjethet e dafinës dhe çajin e krijuar prej saj. Vaji i gjetheve të dafinës mund të përdoret për të lyer krahrorin e për të kuruar disa nga problemet me frymëmarrjen. Nëse nuhasni avullin e gjetheve të dafinës, do të ndiheni më mirë. Avulli do të zbush sekrecionet dhe do të shkatrojë bakteriet të bllokuara në aparatin e frymëmarrjes. Femra shtatzana nuk duhet të përdorin vajin e dafinës. Gjethet e dafinës ka një ndikim të fortë në sistemin tretës, duke nxitur urinimin dhe sirje dhojë, duke ulur nivelin e toksinave në tru. Dafina, ose gjethet e saj, stimulojnë të vjedhat në rast se jeni helmuar nga ushqimi. Përmbajtja organike e gjetheve të dafinës ndihmon me tretjen dhe qetson stomakun ose zorët e trazuara.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja ti bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tuaj.